Fshatin biliqenor i linit. Jeta piknis në kthjellësin ujore. Rrugina të shpijen drejt perspektivës së lëngët. Njerëzit bashkjetojnë me enigmën thellësore. Fshati Kodrinor depërton mrekullishëm mbi sipërfaqen e liçenit të Ohrit. Shtëpiza karakteristike shoqërojnë sokakët gur latuar në një mjedis qetësie romantike. Porta të hershme fshehin pacënimin e 10 vjeçarëve të kapërcyer. Çatitë e drunjta mbulojnë gurët karakteristik të banesave përdhese. Një shtëpi e moçme 150 vjeçare ende i reziston pashmangësisë së trishtit të rënimit e aty në shkallare, si për të kujtuar bashkë përkatësinë e gjithjetshme, një fshatar i moçëm që nuk do të dëshironte të braktiste për asnjë çast muret e fëmijërisë së tij të largët. Duket sikur gjithçka kërkon të pandryshojë magjinë brez trashëguar. Shtëpizat e steres kodrinore, rruginat horizont liqenore, dritia magjiplot e mesdheut, fëmijët trashëgimtar të kohëve të shkuara, peshkatarët e kahershëm të fshatit gatishullor, gjithçka të mbështjellë në një atmosferë oazore. Barkat e peshkimit rrëshqasin mes hijeshisë së peizazhit mesditor të liçenit, dhe fëmijët nuk mund të mos përfshihen në këtë harmoni të gjithpranishme të natyrës dhe njerëzit. Largohemi nga fshati gatishullor me ndjesinë e zbulimit të një thesari të natyrës lënd thuajse në hares. Liçeni Pogradecit rizbulon hijeshin e gjuhëzës kodrinore dhe si përfaqës së lëngët. Vijojmë udhëtimin ton pran liçenor drejt fshatit Piskupat. Horizonti kaltër kufizon me qetësinë e tij diell ndriçuar shtëpizat e shkallëzuara fshatarore. Ambienti pastoral të tërheq me thjeshtësinë e tij të pacënuar, atje pranë madhështisë së liçenit. Jeta e fshatit herëherë duket të papërfill bashkë epokën. Rrugina të ngushta lidhin shtëpizat me njëra tjetrën në një intimitet fqinjësor. Edhe fëmijët pjesëmarrin në këtë bashkëtesë të thjeshtë fshatarore. Refreni peizazhit liçenor na tundon rishtas drejt vijim udhëtimit ton eksplorues. Barkat dhe peshkatarët të përcjellin në retrospektivën e pafilles të liçenit. Kallamishtet popullojnë ujdhesat romantike, vijueshëm përgjatë buz liçenit. Gurët thyen hijeshi plot sipërfaqen e lëngët
A thua se një shpirt artistik i ka vendosur atje mes ujit, veç për t'i shtuar diç larmis pejzazhore. Udhimi ynë vion për një hop në qytetin buzëliqenor të Luleve. Po Gradec, prakstina e nxehtë ka rrisjell gjallërinë sezonale disi të përgjumur në muajt e ftohtë të vitit. Duket sikur gjithçka shtjellohet aty në përzgjatin blerin plot të shëditores dhe brezin e rërt bregujor pushtuar nga dritësia diellore. Liqeni ofron pamje të eterta tablosh impresioniste. Gjelbërimi zbulon përmes hjedritës gjethnajore kaleidoskopin vezullues dritkredhur. Largohemi nga blerimi lulëzuar qytetar në kërkim ëndërrimesh pastorale. Ngjitemi në belvederen faqemalore e mbikundrojmë fshatin Tushemisht në Perëndim Diell. Liqeni funditor të shpije drejt shtëpizash thuajse të gjelbërta fshatarore. E pasbuluara na tërheq drejt kërkimit të detajit. Fshati shfaqet me kangjellat e shumë formshme, fantazi plot. Shtëpitë e bukura dhe oborët e shumë gjyrta duket sikur rreken të rivalizojnë mes tyre për shpalosin e imaginatës dhe shijes së veçantë dekorative. Magjia e luleve të shoqëron pandashëm si aroma e një parfumi. Larushia koloristike shpalos një herazi ndjeshmërinë artistike të banorëve të fshatit dhe shumë gjyrësia është kthyer thuajse në një simbol që përkufizon Tushemishtin. Largohemi në këtë fundit të lulëzuar mes delikatesës mjeshtërore të artistëve të paemërt. Liqeni përgatitet të shkojë në shtratin e tij natësor mes valëve që vezullojnë në përndritjen e horizontit buzëmbërmësor. Te dielli lë veç gjurmën e tij të kuqërremt, teksa perëndon atje në kodrinën përtej liqenit. Udhëtimi ton tani më po ja vitet fundi. Një ditë e re ka lindur në Drilon. Qetësia natyrës të pushton të tërin e të shpije në një botë të largët ëndërimore. Gjithçka duket të jetoj në harmoni të plot e të patrazuar. Mosvall liqeni kanalor buron nga shelgjit degleshuar që lëtojnë aty busti. Blerimi ku do ndodhur depërton gjerthel në sipërfaqen e ujit liqenor. Nuk lipset as pak syri artistit për të zbuluar të bukurën e gjithpranishme.
pamje të mrekullueshme pikturore I ofrohen syrit nga do që të hidhet vështrimi. Gjithçka merr pjesë në simfoninë e pambarim të parajsës natyrë. Rosat dhe mjelmat popullojnë bashkëtueshëm pejzazhin ujor. Mjelmat. Përkryre linjash skalitur nga një dorë hyjnore. Imazhe poetike që kanë përshkuar sa e sa vepra mjeshtërore. Simboli që kanë ushqyer në shekuj fantazinë njerëzore. Këngë që këndohen veç një herë gjerë në amshim. Nuk kanë vlerë fjalët. Nuk kanë vlerë kundrimet. Gjithçka është për jetim. Aty në epilogun parajsor të rrugëtimit ton buzëliqenor.